ali da podiže. Sve što želi PZ, a neki mu se dobro na vezu, to da mu. Pomo to pri proposo 2003. Vere kalojmë në votim. I kalojmë në votim. Propozoni, bëni propozimin tuaj, kalojmë në votim. Po një e PS-s, një e PD-s, do. Po prandaj do të janë po s'është një gjë më e rëndësishme këtu janë nuk humbin votat tek këtu hajnë. Nuk na humbin votat hajnë. Atë sa lihet vetë. Po një më një nga Partia Socialiste, një ishte nga Partia. Po tre janë më mat. Salihe Amarindo Adenio. Jemi dakord me propozimin? Jemi dakord me propozimin? Jemi fletur në dosje? Pro? Ose me do? Komisioni të verifikimit të Thank you.
në pozicionin e kryetarit të komisionit. Komisioni shtetëror i zgjedhjeve daton në datën 23/5/2023, numër 557, ora 15. Ka vendosur për pasi ka kryer verifikimet e dhura, ka vendosur konstituimin e mandateve të kapse për të cilin subjekt zgjedhor ose politik, i cili vjen si në vazhdim. Bashkëfitoj personat e të zgjedhur Gjergji Kosovamano, Elsa Jorgji Stepani, Erion Sabeta Demi. Subjekti zgjedhor Partia Socialiste e Shqipërisë, Aranit Ismail Taka, Paola Vej Sali, Roko Donat Kote, Salige Kanan Rëngu, Edlir Hekuran Ardiv, Majlinda Mark Dota, Qeman Hekuran Bularu. Subjekti politik Partia Republikane Shqiptare, Amlet Gazali Muka, subjekti politik Partia Vizia Legalitetit, Enio Përparin Selvani, subjekti politik Partia Demokratike, Marinela Sulo Papa, dhe subjekti politik Partia Drejtësi dhe Bindë Unitet, Silti Trashim Koqini, Amarildo Murat Emini. Në vazhdim, duhet teksuar pajtueshmëria e funksionit të këshilltarit. Funksioni këshilltarit është i papajtueshme funksionin e kryetarit dhe zëvendësin sekretarit të bashkisë, funksionin e sekretarit të këshillit bashkiak, funksionin e nënpunësit të administratës së bashkisë për kacjet e institucioneve në varësi të saj, funksionin e deputetit, funksionin e ministrit, dhe një person nuk mund të zgjidhet në të njëjtën kohë në më shumë se një këshill bashkiak. Nuk mund të jenë antar të të njëjtit këshill personat e lidhur, bashkëshort, prindër e fëmijë, motër e vllah, si dhe vjerë e vjera me nusën e dhëndrit. Faleminderit dhe shumë sukses. Që ne vazhdojmë me formulën e betimit. Dhe do t'i bindem kushtetutës dhe ligjet. Betojmë se në të gjithë vërtetimin time do të ndiqem me interesat e shtetasve të bashkisë Konispol dhe do të punoj me ndershmëri për kushtim për zhvillimin dhe rritjen e mbështetjes së tyre. Tani të gjithë ka vërtu Gjergji Kosovamano. Jo, vetëm të betohet. Të dronë një shaturë, të shaturë. Betohet. Elsa Jorgji Stepani. Zali, Paula. Proko Donatko. Betoje. Salije Kanan Prejnë. Betoje. Edhile Guran Ati. Magdalena Mark Dota.
Rehan me curan Roma. Hamlet Gazai Muk. Ennio Portarium Man. Marinera sul papà. Silvi Trasgir Cortini. Problemas e comisiones. Thank you.
Atëre, në dëkohë dhe gjitha sistemohen e vazhdojmë me procedurën. Propozimet për emrin për kryetar këshillit. Ha, Me qënë se sa po kemi bërë vetimin, dhe se cili prej nesh me dorën në diku shtetu, po pa dyshim dhe me përgjegjësin personali qytetare, në respekt të votës se qytetarëve të bashkisë kërënësëpërë të cilë në kanë votuar, besoj të gjithë, ndaj në bimë në gjithë antarë të këshillit, të 15, jemi të angazhuar që me aktivitetin tonë 4 vjeqarë të bëjmë më të mirën në ndihmë të komuniteteve të çdo fshati, që nga Vrina deri në Janë. Pra ky është interesimi dhe shqetësimi kryesor. Dhe pikërisht për këtë qëllim, në emër të grupit të opozitës, propozoj që gjatë ditë të aktiviteti të nisemi dhe të udhëqemi vetëm nga interesat e qytetarëve, dhe se cili për ne është japi atë që ka më të mirën në dobitë e qytetarëve, duke mbajtur një qendrim konstruktiv për vendimet që do të sillen nga administrata, por dhe vendimet të tjera që ne do të provojmë ose qytetarët ndryshim në forma të tjera lëvizje të qytetarëve mund të provojnë. Dhe në ditën e kësaj, në emër të opozitës, ne japim mirëkuptimin tonë për atë që ne do zgjidhim sot, duke respektuar gjitha potencialet, të cilët nuk janë pak në këtë këshill, energjinë dhe aktivitetin e moshave, të cilat besoj do të sjellin më të mirën për qytetarët e kurrizporit në këtë katërvjeçare. Kështu që ne japim mirëkuptimin Partisë Socialiste që për të gjitha pozicionet, qoftë kryetari i këshillit, qoftë kryetari i këshillit, qoftë antar i këshillit qarkut, duke respektuar barazim gjinore, duke antenuar moshat dhe kontribute që mund t'japin antar i këshillit, të gjejmë mirëkuptimin për ata që ne besojmë se janë profesorët më të dhënë të këtij këshilli. Pra nuk kemi emër konkret, jemi të hapur për propozime nga Partia Socialiste. Jo vetëm për kryetarin, por në vazhdim më pas. Atëherë vazhdojmë për propozimet. Në emër të Partisë Socialiste, si jam dhënë kryetari i grupit të opozitarëve, propozoj Rani Takën për kryetar këshilli. Dhe marrë përgjegjësish përvojën dhe punën që ka bërë në 4 vjetë se kryetar këshilli. Ka qëndruar njerëz të pranë. Dhe duke rritur nga profesioni pjesë doktor, mendojmë se do vjen një katërvjeçar që do vjen diçka shumë mirë nga Arani. Atëre, kam ka nevojë për votim, nuk ka nevojë për votim. Ja, ka votim, sa të thosh votim në çet. A votoj? A votoj në çet. Tani. Sa të përgatis në kretët?
fillojnë procesin e votimit.
5-10 votat të vlefshme të gjitha dhe të 15 për pjesëmarrës, të nderuar të ftuar, të nderuar këshilltar, ju falenderoj të gjithëve që më besuat mua edhe një 4 vjeçar për drejtimin dhe këshillit të bashkisë Konisport. Shpresoj dhe besoj se të gjithë së bashku do të bëjmë punë sa më të mira për komunitetin tonë që na besuan me votën e tyre. Faleminderit. Vazhdojmë rendin e ditës. Zgjedhja e zëvendës sekretarit të Këshillit të Bashkisë. Komisioni? Propozim për komisionin? Ili të komision, vazhdo? Me emrat? Vazhdojmë me propozimet? Po, e apëm e të hapur për numërin e në kryetarit të Këshillit. Kundra s'ka miratore. Emrat. Propozojnë emrat. Propozimi emra e për nukretar të këshillit. Propozojnë propo fote nga partia socialiste dhe sindi nga partia në këtë një. Propozojnë. Dhe tam do kishtë një buktimin që të jipin teren dhe opozitës. Në në basa këtë dyra është opozita. Votimi konstruktiv, sa propozit edhe një këshilltar është i mjaftueshëm. Të rojë sa anda web dhe mediat e tjera, s'ka nevojë. Qytetarët shikojnë çdo gjë që do themi. Unë uroj që të bëjmë punë të mirë ditë bashkë, por të presim të bëjë shiritin e kryetarit, të urojmë kryetarin, edhe punë mirë do bëjmë. Por do ishte mirë që të jive hapësirë, po shpesoj mos e kanë për rantani këshilltarë. Shpesoj. Jo, është baruar dhe Qytetarët shikojnë, falë Vidanit dhe medjave qytetarët shikojnë. Shka problem, gire mund të bëni dhe katër në kryetar këshilli, ti vendosin dhe katër, shka problem të rëtrimu, ka bësh propozimin, nuk e në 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 bësh Nuk e përqeo vullneti i mirë që 15 vota shkuan për propozimin tuaj, 15 vota. I bërë propozimin... Po nuk kemi ati propozim, sepse ma tham që në fillim, që para që të bëni propozime, të tham që tre voni vullet mirë, tre voni konstruktiv, të taj bashkë të gjerë që dojnë bëdarë. Së do një më të një problem? Nuk e problem. Nuk e problem. Nuk e problem. Nuk e problem.
Si ta doni, dojtë hapër të në dyllë, s'ka për të. Ju i zjo, me që jam dy, vazhdojmë. Jemi për votim të hapër? S'ka për të. Si ta doni, dojtë hapër të në dyllë, s'ka për të. Kush është pro? Kush është pro? S'ka për të. Kjetë është dëndi. Mosaroni që këshilë është organ vendimarës, kontrolues, monitorues, të ku do t'jemi, prafë që i ka ju. Unë pas gëllëgjimit hapur në pjetarët në këshilë bashkës që janë zotë në potë provokote dhe zotë në këshilë diboqinë. Urime. Vazhdojmë e rendin e ditës, deklarimin peshmërisë mandatit kryetarit bashkisë. Pas të vendimit numër 977 të datës, në që shumë në mështë tre, në që shumë në mështë tre, në kodit të procedurës civile, në një distribuës kërshëtës të përës qëveris, në gjashtë të lëshë 139.500 përve qëverisin vendore, në në gjashtë të 323.124 e vjues të ligjit numër 1.19 datë 29.12.2008, kodit zgjedojë Republikës Shqipëris, i ndryshuar vendosi. Vërtetimin e fitimit mandatit sigretari bashkisë Konispol nga zotë Jergez Dule, i datë lindjes 24.12.87, banues në Konispol. Betohem në emër të zgjedhësve që përfaqësoi, të mbrojë kushtetutën e Republikës së Shqipërisë dhe ligjet e saj. Betohem se në të gjithë veprimtarinë time do të udhëhiqem nga interesat e shtetasve të bashkisë Konispol, dhe do të punoj me ndeshmëri dhe përkushtim për zhvillimin dhe rritjen e mërqinës së tyre. Betohem. Të nderuar pjesëmarrës, të nderuar pjesëtar të komiteteve fetare, i nderuar zoti Klosi, i nderuar zoti Kuri, i nderuar prefekt, i nderuar zoti Moçka, i nderuar ish kryetari bashkisë Shuaj Beqiri, kryetari Partisë Socialiste Kristo Mallanezo dhe i ftuar jon Besmir Veli, kryetari bashkisë Delvin. Në radhë të parë duhet ju uroj suksese dhe një mandat me sa më shumë punë të mbarë këshilltarëve dhe organeve të zgjedhura të Këshillit Bashkiak Konispol. Duhet të falenderoj pa mas gjithë banorët e Konispolit, të gjithë votuesit që shprehen votbesimin për kandidaturën time dhe që nga ky moment, pavarësisht se betimi është një detyrë formale, për ne është obligim ligjor, moral dhe shoqëror. Për të qenë më pranë banorëve të bashkisë Konispol me shërbime, me investime dhe mbi të gjitha me qenien tonë pranë tyre për çdo hall, për çdo problem. Dhe shpreh angazhimin tim maksimal, dera e bashkisë Konispol do të jetë e hapur për këdo, për gjitha hallet dhe shqetësimet e tyre. Ju falenderoj. Gjedhja e kështalëve që një qëtare që përpërësojnë këshillë e bashkisë në këshillë e qarkut. Në këshillë e qarkut.
anëtarëve është dy, automatikisht një është kryetari i bashkisë, e tjetri është emri që ju do të propozoni dhe ju do të votohet. Gracias.
Papa, ja sam. Bashkisë Konispoli e je betuar që do i shërbesh komunitetit dhe me punë sa më të mëdha kam besim që ti do bësh më të mirën për këtë komunitet për 4 vjet. Ta mbash lart flamurin e Bashkisë Konispoli dhe me djali mirë që je sekretar i ri, shumë suksese. Shumë faleminderit. Na familja për të punë me rihove ti. Ne na lind të shirat, angazhimi jo maksimal për të hedhë kadet të tjera mbi këtë punë që ke ngritur ti. Shumë të angazhimi jo të dhe të para këtë punë. Suksese. Në pjesë edhe ne të urojmë shumë suksese. Edhe pa tjetër dorëzimi flamurit nga kryetari bashkis. Është një emocion i veçantë që është për gjithë pranishmi, për ju, për kryetarin dhe për gjithë administratën të por ajo që unë duat të them është që në shërbim të komunitetit duhet të ndjekësh të njëjtën bashkëpunim që ka patur kryetarin bashkë në bashkisë në gjitha institucionet, si pushtetit qendror ashtu dhe pushtetit vendor, dhe urojmë shumë suksese në mbarësi në punën tënde të përditshme në shërbim të qytetarëve të municipalit, në shërbim të gjithë atyre që kanë nevojë për mbështetjen e bashkisë dhe për mbështetjen e gjithë organeve vendimarrëse në Konispol. Unë ju uroj shumë sukses. Perfekt, siç ka qenë deri tani. Ju falenderoj të gjithëve. Ne shëndet suksese të një të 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 të
Faleminderit. Po.